Banorja e shtetit Amerikan Maryland, mjekja anestezistë Lea Stern, ka qenë gjithnjë e dashuruar me thurjen me shtiza të rrobave. Ndërsa vizitonte një ekspozitë dedikuar fëmijëve që i shpëtuan nazizmit, ajo pikasi në Muzeun e Holokaustit një bluzë ngjyrë jeshile që ishte thurur me shtiza. As a long time knitter, si e pasionuar prej kohësh pas punës me shtiza, pash se ishte një model që nuk e kisha parë më herët. Ishte qartazi një bluzë fëmije, thot zonja Stern. It was clearly a child sweater. Bluza u thurë në fund të viteve 1930 për vajzën Kristina Çiger nga gjyshja e saj. Kur nazistët pushtuan në vitin 1941 qytetin Ukrainës që sot quhet Lviv, vajza e vogël u fsheh së bashku me familjen e saj për gati një vit në sistemet e nëndhëshme të kanalizimeve të qytetit. Kristina Çiger shkruajti më vonë një libër për këtë eksperiencë dhe e quajti Vajza me bluzën jeshile. Kur e lexoi zonja Stern, vendosi ta riprodhonte bluzën dhe ja sugjeroi këtë përgjegjësës së Muzeut të Holokaustit në Washington. When she first approached the museum, kur e sugjeroi këtë fillimisht, mendova se ishte e pazakontë, por e nxorën bluzën në mënyrë që ta shikonte, të bënte fotografi dhe i duhej të krijonte një model, thot zonja Snyder. Part of it is that she needed to create a pattern. Zonja Stern kaloi orë të tëra në librari dhe në arkiva. I u deshën mbi 6 muaj për të krijuar modelin dhe bëri disa riprodhime të bluzës. Veprimi i saj krijoi një lloj lëvizjeje në mbar botën me njerëz në vende të ndryshme që thurrin me shtiza të njëjtën bluzë jeshile, të cilën në vazhdim e shisnin dhe të ardhurat ia dërgonin fondacionit të Muzeut të Holokaustit. Someday, you know, this dikur do të lind pyetja, nën ose gjyshe, e bëre këtë bluzë për mua kur ishe e vogël. Përse thurre pikërisht këtë bluzë? Çfarë domethënie ka? Thot zonja Stern. What does it mean? You know, when we think about kur mendojmë për fëmijët që fshiheshin gjatë Holokaustit, ajo ishte një situatë e tmerrshme për ta. Shumë prej tyre mbeten me kujtime traumatike. Disa prej tyre nuk patën fare kujtime, thot zonja Snyder. Kristina Çiger emigroi për në Shtetet e Bashkuara dekada më parë dhe jeton tashmë në Long Island, New York. Ajo është pothuajse 90 vjeç dhe rrallë bisedon me gazetarët për shkak të problemeve shëndetësore. Por ajo ende mban një bluzë jeshile me vete, një bluzë të re.